Kryeministri Edi Rama këtë tetëdhjetë ka zhvilluar takimin me ministrat mbi performancën 12 mujor të vitit të shkuar. Rama u shpreh se analiza 2022 i bën akoma më optimist për vitin 2023, që do ketë një reflektim akoma më të dobishëm mbi çdo sektor, duke shtuar se qeveria ka si një objektiv që brenda vitit 2024 të ndërtohen 134 laborator smart. Laborator smart dhe hyrja në mësimin e gjuhës digjitale qysh në klasën e parë do ta kthejnë hapasabi Shqipërinë në një hapësirë shembullore punësimi cilësor për të rinjtë. Ndërkohë që programi i rivjetor i kodimit do t'u jap brenda një kohë të shkurtër të rinjve të përfshirë çelësin për të hyrë në tregun global me paga të larta. Kritika që bujësia ka vdekur, Rama ju përgjigj duke thënë se në vitin 2022 është arritur objektivi për gjysmë miliard dollar eksport bujësor. 2022 është jo vetëm rekord absolut i eksporteve bujësore, por edhe realizimi i objektivit ambicioz për gjysmë miliardi dollar. Dhe pastaj disa që fshatin e shohin vetëm me dylbitë e medjave, thonë ka vdekur bujësia.